disa të thoja vetëm një gjë detaj, se më çmendi ka qenë fillim të emisionit lojtarët me eksperiencë. Po, a mundem ta them? Po ku ta gjeun eksperiencën ka i Xhamalit i Spanjës? Xhamali 16 vjeç. Xhamal, po Xhamal. Xhamal më lla shqiptar. Po Xhamal ka marrë buri dhe tani. Po Xhamal nëmi shqiptar më jë. Xhamali 16 vjeç shkon dhe fiton kampionatin evropian dhe bëhet një nga lojtarët më ekzemplar në botë. Ku është eksperjenca këtu? Ku është eksperjenca? Po. Merë gjithë rozën e ekipit dhe shif pastaj. Këtë marr? Rozën për bajtjen e ekipit. Rozën. Po, shifet të gjithën, kupton se ku është eksperjenca. Po çfarë thënë gjithë lojtarët? Po pse ai Xhamal, po pse ai Xhamali që thotë Xhamal? Po pse luan vetëm ai atje? Nuk ka tjerë mbrapa? Po lash. E po tash. Ala kjo ishte, për gjë më saktë më atje ke Nikol Lidhja për gjë. Po themi, kjo ishte për gjë më saktë e mundshme. Muam më vjen shumë keq të ndërpres këtë debat midis Zallës dhe Dritanit. Ani sa u zëvnë ti e mbyllë tash. Dhe tani erdhi fundi, po e mbyllim për sot emisionin.